Sajmir të ajë, si që pat, i kishe gjitha mundësi tje dhe mos rinte, për kundra zi, pati dhe njërë si i thoshin që ikë, se mos u paracit, por a insistoi që unë do jemë dispozicion drejtësisë dhe e tregoj këto 5 vjetë që ka qenë dispozicion drejtësisë. Në qofë se kjo është reforma që të luftojt korupcioni duke futu në burë Sajmir Tahirit, atëre unë mund të them edhe me sarkazm si doni merë që të gjithë pushtetarët duhet vishen trash në këtë dimë. Unë e kam ditur mirë që kam bërë kur kam udhëhequr reformën drejtësi dhe 100 herë të kthehesha mbrapsh, 100 herë do bëhet një gjë, por sot jemi këtu për një çështje krejt tjetër me një rëndësi shumë të madhe dhe me një vlerë shumë pozitive për Shqipërinë, kështu që unë nuk do doja që të shfokusoheshim nga kjo çështje. Patjetër që për çështje të tjera, përfshirë edhe ecurinë e reformës drejtësi, do kemi plot kohë dhe mundësi të tjera të flasim.